Herë që më qullë që tu të silë në pravor, po është për pjetë njerë i gjollë këtë shpis livrit, as do këtë kur që kohën për nuk diqka. Hasan, falë mrazim. Unë e mua për një punë të ti kismet. Hajde për harë kohë shka ashtu. Harë pasje, falë mene. Një morë me qumë si të gjema. Të gjema i tofës. Pasha zotën e vasi gjemë. Me kanë që nuk banë, kur Hasanis kisha me të ngushtu. Me pas që i këtëme në nërën për martesë, në venje kësha vanë. Hadhe ve Allah, baba. Ma po halal, baba. Allah të kuft, e shola me të mirë të rëshëgurëni. Falimderit. Shola e në ndurë zotën. Falimderit, baba. Hadhe, baba. Muzëngusë, ja, pak, ma. Nuse, a marron ftyrën? Jo.